Kukam jaz. To ve ti Bobi, na Bovjeno. Hej, a Bovjen taj nalit se momim dolgo to je bit cigara, neš. Hajde je zvoj na tim za boj na igara, ču. Ču, ču. Vidiš, Bog? Ale, ki nam je ime Bobiš tu? Jaz, Bog? Jaz sem našten cel... Našten na celu na nej. Šaj, ki ti kašem parfem v domes? Jena parfem. Šaj, ki ti kašem parfem v domes? Se kompiti gor. What the fuck? Ti nica sem da pi. Jo, je še jedan nalj. Erdam da me pi cigare? Erdam ti za pi zanj. Ti, ko zaj še vuna? Či še vuna? Divorc. Tu će te daj dinar. Daj te, hajde, daj. Kaj ti je šal ti paljaj? Bro, what the fuck, bro? Kaj ti je šal ti daj live i paljaj? Halal teze. Ej, no. Zdaj me se tu da ovnem daš. No, šu. Moj sam ti jam tu, tu je šal ti na dritu. Prek ja vuna. Prek ja vuna. A je mu A jemu mir me te amemu. Prek ja vuna. Do on jem rad me djem. Ale mu a me djem. Por do on me djem jem. A po ta shkon ozen. Prek ja vuna. Ha? Ja letra goti ja na një kjo apodan. Mosi ta vudi. Mosi ta vudi kjer konerzimin të ta ne apodan. Ej, kamera, më fajtë si jem tukshin kamera me jem lak. Ale da ne shkoj na e vetë me jela të shka po. Komo të vetë të shka. E, në më shumë Ale të ta e lika. Ale do e mi jashu shpa. Shku. Ale të me bobin, me bobin ka na shkoj shka. Ti me bobin. Po vaša kam. Po vaša, Zdaj se mruši skrije. O, emro, a šo se pro emruši, no, ti ste dve dječi, paš. Hajde, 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 sad, sad smo jaz, ovo mi jasno još? Kure, ja, ja. Ja, ta, ta, pa što? Valo je sam sam moviš, hajde. Šta je nego tu ba? Hajde, nuš. O, Andre, tak je ona? Nuš. Hajde, sad mi špak. O, še mi tri tak na, Andre. Mi špak, nuš, ulič tu, špak, što te. Ulič tu, ulič tu, špak. Ulič tu, ni pyjtje švejt. Ko neki pos arsimtarët matematikës? Po përnda neki pos. Sa bojnë 3 jere 7. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Së dika shka. Së dika shka. Së dika shka. Pyjtja ty e të bëhat kështë. O lebe ma. A e ko arsimtarë i matematikës? Po. Se nuk e den kjo sa bojnë 3 jere 7. Den ma mirë se dhe. Po s'ka një... Sa bojnë 3 jere 7 dhe da e dikve? Dhe dikja, pëshe po pjetë së kam sëmë. Ti shka bon shkolla, vi shka me nejta? Ja, babi e të më kam su shumë mirë, po ne i kam fali, vetë. Sa e sa të ka dhanë notën? Ha? Notën sa? Notën 4, 5, e kom pasë. Kjo, ti jam me të njohë shumë pjerë nota? Valdeske ka pasë. Ti e talë, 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 Kofi jemi, bre. E puthe, man, puthe. Live cikin zyrtaresht, fan si magjisteret. Kena të ka përqy kofi, no? Po mëre, knena e ko ka për njarë, së nuk e pas në dit. Bro, se mirë më rëke, ndrejse. Që për mos, kofi jemi në tanë. This is the life, big day life, bro. Jo, njerëz jena të brit të kofini edhe cigi i njësi si gjithmonë më abetit për futbol. Me njerëz që nuk i një feq, si gjë. A cik, ku shvidon? Ku shvidon, a cik? Ok, bro, cik, ku shvidon? Qa fidon? Ma të veja ti na pse fitojna? Fitojna se Mourinho në kena trajnerin më të milin bot. Jo, dhej, ka kalzoj pse? Kalzoj pse? Se Mourinho në fush aty, prezent, Ferguson i ka ardhë. O, e një zbardhi fiton, e një zbardhi. E një zbardhi po fitoj, ka kush? E një zbardhi. Shomuraj? Futbaler ma i mirë në botë është. Halo 18 vjeqor është. Djeli ton pi par reklama. Jo, djeli tem, jo. Levante ka shku. Katunar. Shë e ki? Katunar? Ka shku në ka shku. Levante ka shku. E, nuk e digu. Ti a bën sport të gjoqë? A i ka shku Levante. Po. Ja, do dhe ka mon. Në një qku. A u një gullat? E po, e. Levante. E po. E, alo fëmijë se. Shoman havosh kjo. Inshallah valla, inshallah. Po fillimi është çështë, fillim se di. Ja, si di me kont monat mohabet. Ti më sjell një futboll në kush pa. Unë me një futboll. Ha, ai një. Po unë kur do të çoj në shaqirin. Unë e vetë shpetim haje një afë, një afë të shpetim haje. Ha? Shpetim haje. Jo, se një valla. Po një më çadër i zbardhin. E, shpetim haje është shumë i koptësh.
Para sa mi fallu chikeskin, chakra soria ashte complete chome da to segun beso se bernme yash ku so as nego bom dichi kam ka chom beshteca. Jo vet chato ku kum lam vent takimin, sani mai crazy chokon kon che ku kum dal. Ma vonë me këshirë lojen, gjithë ata njerës që më kanal në shkop. Kitë mosha, gra, burra, që më këshirë në videot, përshka këthmive, përshka kujedionet, përgjësi, klët tjerë. Se një me rëndësi që më kanë, jo që kanë bë foto, po fjallët e mira, tyve, që janë kanë të pandashme, bro, crazy, kështë që edhe njerë fëndirit që të keve që të ju që më kanal. Jo, më sërroj me thonë nga në keshme në cikit në nësëm video. Qoni të kish. Gjëshin kaj ku meshën. Hej, nëni në tonë! Hej, o bib, bib, o bib, bibe! Nëni në tonë, o ti! O bib, din në tonë! O bib! Oh my god! Yeah, for the shit. Oh my god! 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 Foto së më bëboj me kejtë. Unë e përmoj kamerën e vlogë që ishtu posila një 4-5-er. Që ata që dolin vlogë mujnë me posë. Thank you.
Hajde bebe, uçu gönü yerban ya. Şuna, şuna. Şuna, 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 Çto şifat çyş festan ni homës, çto shifat ni fanci manstere qika humbur, çyş festan, mas ne e shif ni fanci rralit kur t'vi tan që qyş festan. A ti zhuri o mashtu? E, e, Nuk o dalim i madhë bro, kështu që edhe që të vrejt dhe njerë që fansat më të kuptit më të fortit një në Manchesterit, bo, s'kam shumë e bo. Shifmi njëse me një video 3, s'ka, nësi i ri, subscribe kanalin tem, nëse t'ka pëlqy video, ja, like. Shifmi njëse bro, dhe ka përgjohë më rëmë 5, s'ka.